Me zidën e sotme, Këshilli Bashkiak Durrës ka zhvilluar një mbledhje të jashtëzakonshme me mjetet e komunikimit elektronik, ku ishte planifikuar vetëm një projekt vendim. Për miratimin e propozimit të shpalljes së emergjencës mjedisore në fushën e menaxhimit të integruar të mbetjeve në territorin e Bashkisë Durrës për shkak të mbylljes së vend depozitimit në Porto Romano. Në mbledhje ka marrë pjesë edhe kryetaria e emëruar e bashkisë Emiriana Sako. Duke përshkruar situatën e krijuar, kryebashkiakja ka nënvizuar se gjendja po shkon drejt normalizimit. Këshilltarët e pranishëm kanë diskutuar rreth situatës duke votuar pro projekt vendimit dhe duke shpallur kështu emergjencën mjedisore në fushën e menaxhimit të integruar të mbetjeve në territorin e Bashkisë Durrës pas mbylljes së vend grumbullimit të tyre në Porto Romano.